e vështirë në këtë treg unë e sotshëm që gjesh gjëra bio. Jo, kur nuk i kenë të ushqimet, imagjino të tatuazhet, edhe pse kemi rregulla më të mira nga EMA, nga Agjencia Evropiane, besoje. Ndryshojnë këto bashkë bio, se po lexoj që bëhet bio, që turistët shqiptar. Ndryshojnë po zakonisht. Çfarë kanë ardhur kryesisht? Cilë turist kanë ardhur për tatuazh? Gjëra minimaliste, gjëra kene kujtim nga Shqipëria, në një simbolik shqiptare. Kanë kërkuar simbolika shqiptare? Në Shqipërinë apo jo? Jo, Shqipërinë, kanë bërë hartën e Shqipërisë. Hartën e Shqipërisë, okej, okay, me idejnë që e kanë vizituar. Bënë edhe simbole të Shqipërisë. Nga ishta? Nuk e mbajmën, me tretë. Një grupë qunash nga Anglia dhe Franca, ishin grupë shoqëror dhe i bënë... Ky njëri du fejonte, dhe i bënë shaka, e kishin lidhe, kishin... Okay, e shanin ku do dhe erë një bënjë tatuash. A i zdi nda se gjemë, mulluan, i bënë faliminderit, i shkujtë në Shqipë faliminderit. Vërtej, shë në bërë, mbrava. A, dhe bërë, tek të pasme? Po. Jo. A i nuk dinë dhe se gjemë, e se ishe bërgallat, mos kanë qënë tapa. Ishe bërgallat, sepse ishte... Mos kanë qënë tapa, ishte, nuk ishin të devur. Tatuash i përkoshëm, apo i përhershëm? I përhershëm. Përkohshëm janë këta me ngjitse. Faleminderit. Po i den, ndoshta kujtimi ditës së çmendur të. Po është i gjatë, faleminderit. Beqaris. Po fakt apo vetëm ora, po s'është edhe shumë i gjatë. Interesante. Po ka. Tjetër çka ka patur? E shikon ka dhe lazer për të hequr. Kan fantazi njerëzit pastor. Jo. E heq me lazer ai. Un me lazer i ka. Ja, më që po na tregon dhe një histori tjetër dhe ndaj. Po me lazeri. Ka rrisin edhe ata. Ka rrisin edhe ata. Okej. Pra do të thonë. Do kujdes lazer. Po çfarë do të thotë tani? Jo, thotë që bëjnë shumë gjëra të pamenduara. Për shembull. Po emra të dashurve. Të dashurve që unë do të dashur. Unë sot e kam punë, do s'do mund të bëj edhe gabime sipas fazës që unë jetoj. Unë nuk bëjësh një shprej italiane që thonë njërzit me kolare shkatëruan këtë botë, jo njërzit me tatu ose vishën ose me piercing. Qartë, e kupta. Pra, ne nuk bëjmë keqë disi, ne mund t'i bëjmë keqë vetës tonë duke bërë një simbolik, ndoshtë pa e studiore, mund t'jetë një simbolik edhe satanist, pa t'keqë. Se në sot në internet që nuk shohim fantazitë çdo artist. Që diçka mund të nënkuptoj diçka tjetër, për të jashtë. Po besimtar që vinë dhe bëjnë këto të feve. Ka? Kam pas një rast shumë e çuditshme, ja bëri kolegu im një vajzë me perçe.